Në momentin të cilën unë e përcaktoj, nënkupton që privatësia është shumë e shejt, familja ime është shumë e shejt, dy prindë e mi që janë shumë të shejt dhe për asnjë sen botë nuk du mi shqetësu, e lema për portale. Deri çto është? Në momentin që shkon deri te shqetësimi dy prindëve të mi, mos flas për vllahun, motrën, shokun, mikun, XX. A e kupton? Deri sa po dashamirësit e pa ka rëndësi, deri sa nuk shqetësojnë dy familjarët e mi, unë jam okay. Le të bojnë dhe le të shkruajnë çka do që ka të bëjmë me këtë gjë. Moment që preken dy prindë e mi që janë të ndjeshëm, natyrisht se janë prindë se secili e din edhe vetë kush është prind, deri aty për mua unë e përcaktoj ato limitin të. Po, e kisha më shumë teori dhe natyrisht, se përgjigja natyrisht ishte ku do ta përcaktojmë, se ku do ta gjejmë në këtë limit, kur gjërat ushqejnë njëra tjetrën. Shumë i lehtë. Po kjo ka një temë tjetër të cilën duhet diskutuar. Jo, nuk të kemi ndërmend ta zgjerojmë deri atje, po këtë doja pikërisht të dija se këtë përgjigje mendimi yt kush. Edhe pak më parë, duke qenë se ne jemi të gjithë të fushës. Jo, po është vërtet shqetësuese kjo punë dhe unë duhet ta marr një përgjigje edhe nga ty. Se çfarë ndodh? Ne kemi vendosur të jemi persona publik dhe në momentin që kemi vendosur, po do të kthesh përgjigje se turpi tiku më duket. Po ja dolëm. Ne kemi vendosur të jemi persona publik, ne kemi zgjedhur që jetën tonë ta bëjmë publike, se disa momente të tua private i ke bërë publike kur ke dashur, ë? Po. Po pra, dhe vjen një moment dhe thua, jo si bëjmë më. Jo tani si bëjmë. Ja ta përfundoj. Po se përfundova. Po ja ta përfundoj. Unë e di ku po do më ndodh. Jo, po në momentin se po lidhesh prej fjalës që e thash. Po ta mbarosh, jo doja ta mbaroja me thënë të drejtën. Duke qenë se thua nuk dua të jap koment për këtë ose për atë, atëherë bie që të tërhiqemi fare dhe asnjëri mos të diskutoj më për gjërat që ne na lëndojnë. Duke thënë, nëse një shkrim për mua është i gabuar, unë personalisht do dalë do them, zotrin të dashur, unë nuk kam bërë një gabim, nuk jam konfliktuar me asnjëri, nuk jam arrestuar dhe do dalë ta mbroj këtë gjë me zë dhe figurë. Duhet ta arsyetohem. Po sepse se kjo është ideja, pyetja është pse duhet unë të arsyetohem gjithmonë kur po të prohet, gjithmonë me të drejtën tënde meriton. 3 lajme të tilla që dalin gjatë çdo periudhë. Dhe ti ke zgjedhur të heshtësh, këtë po thua? Unë kohëve të fundit kam zgjedhur me hesht. Po, të bëj një pyetje tjetër, mos ndoshta showbizi po shkon më tepër me gënjeshtra se sa me realitetin, sepse po mbahet showbizi me historira të pavërteta. Po gjithmonë bëhet e lodhshme me u shpjeguar minutë. Jo, vazhdoj të jam, po. Po jo, e di që koha rozit është edhe tani. Jo, e kuptoj që koha e rozit, po them kohën jabadabadu, kur ke qenë edhe atëherë ka qenë... Atëherë ka qenë nga mesi, nuk ka qenë nga fillimi, vazhdojmë akoma. Po nejse, po flas në kohën e kaluar. Edhe atëherë ka qenë me gënjeshtra showbizi. Dhe ti e din mirë që showbizi vazhdon të jetë me gënjeshtra. Bravo, po fal. Si në jetesë, si në lifestyle, si në forma se si bashkëpunojnë, si me raportin me njëri tjetër që ndoshta ti me një këngëtare i fol mirë kur e shef, e pastaj mas shpine ja fut. Po mirë, ajo është njerëzore, nuk e kanë vetëm artistët, po politika. Në përgjithësi është gënjeshtra. Jo, kjo gjëja që po të them unë është në të mirën tënde, që do të thotë. Ti ke zë dhe figurë që mund të mohosh gënjeshtra, ti përgënjeshtrosh gënjeshtra që thohen për ty. Duke qenë se përmend familjen dhe thua që dhe prindrit na shqetësojnë, patjetër që na shqetësojnë prindrit dhe familjarët. Ka qenë i zënë se po merret ai e bre normal. Dalin mos ndoshta bën çik dhe për klikime këtë meriton sezoni. A meritoni e këtu? Mos e bëre atë çik për klikime që nuk fole. Kena me klikime sa dush. Pra. Okej. Meriton e trego pak çfarë po ndodh, emisioni më i klikuar. U bë shumë vite që po vazhdoj me emisionin. Po keni çu punën tani për sezonin e ri apo jo? Po tash do filloj. Ashtu, edhe i ftumi i parë do jetë Geti me surprizën brenda Getuar Selimi. Pas shumë kohë që, po në fakt Getuar... Ka qënë të goca dhe gra në sezonin e kaluar. Po du me përshëndet, në formën se si do dalë të onë që ka qenë a herë, sepse është performancë, pa tjetër. A jep t'i qka, një detaj, një gjë. Po Baba Starsat janë krejt, kjo është detaj. Janë të gjithë rikthimi Baba Starsave të meritoni. Super. Kur ka qenë, para 7 vjetë kanë qenë... Po kishin një rikthim tani para ca kohësh, kënduan diku. Në Top Channel kanë qenë para 7 vjetë ose 8, më i me thonë, më i me gabu. Alban Dudu, që më do këtë e patë prezentu. Po, ka më të të pësho. Prej atëherë... Nuk kanë dalë më të gjithë bashkë.
pas një prishjes tyne që kanë pas raporte... I pajtove ti, apo ishin pajtuar? Okej, Meriton, ke gjetur paqe me jetën tënde private, sepse mediat kanë shkruar që ti pas marrëdhënies me Ilnisën ke patur disa marrëdhënie me disa personazhe, vajza të tjera të njohura të Tani duam të vërtetën. Tani ke gjetur ati? Tani se the s'duam gënjeshtra, ja të vërtetën. Rahat, jam okej, jam single, jam... Je rahat single? Nga Meritoni e dëgjova rahat single jam. Po marrë që... Ja, s'jam me një lidhë, jam shumë mirë me vetët. Po Meriton, çfarë mendon se Meriton? Po besoj dhe meritoj gjithmonë të mira. Nëse flasim një gjë konkrete më se të mira. Në konceptin e fjalës në jetë meritoj të mira. Si e ti meriton në një marrëdhënie? Jep shumë apo do të marrësh më shumë? Muj me thonë që ma herët, nëse kthena pas 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet, kumllon shumë. Ke dhënë shumë. Duke ecë vitet, duke e po që s'ja vlen me dhënë shumë, s'jam t'ju dhënë heq. S'pe fare, ha? Fare. Okej. Në përgjithësi, Meriton. Po më të përbodim që s'jam t'ju dhënë heq. Në përgjithësi. Që sa m'japin... Të zgjedhin gocat apo i zgjedh ti? Kove të fundit, kom vazhdu me zgjedh. Ke vazhdu Kam vazhdu thot. Se ne kemi parë që ta kanë vënë syrin live. Ta kanë vënë syrin dhe ti pasaj... Okej, me Ilnisën ke patur marrëdhënie kohët e fundit? Do me thënë, ke komunikim? Komunikim, si ja kalon. Diçka cilën ka të kalon. Okej. Sa pra, është faza që sa po ka nisur po zgjedh. Horizonte të reja. Okej, me Romeo Veshaj, si ke patur Romeo, më fal. Romeo nisem pa mua. Po shilja emën. Që na dol na Romeo Veshaj. Romeo Veshaj, ndjes ishte lapsus, mos ta bën big deal, se kemi shumë gjarë Romeo. Mos ishte Romea, Donalda. Jo. Si ke patur marrëdhëniet? A ke fol me çunat? Me Romea. Romeo, thash. Tani mos i mos abuzoj. Po, i ra një gjë në dorë. Dëgja, ti po bën ironi dhe po ikën pyetje. Me këtë përgjigje. Ke fol me çunat apo jo? Ka përgjigjet. Ku do ikë? Ishte gabim, ishte një lapsus, po ja i pëlqen ti, vajta. Ja çu uj kujdo. Një Romeo është shumë e mirë. Romeo me vëllezrit Veshaj. Tregoj unë për një Romeo, lidha për Si për faham Veshajt, ke fol me vëllezrit Veshaj? Ja, jo nuk jam dëgjuar. I keni shkëputur Rike, Riola. Pra nga ekipi Big Brother 3. Me Romeo që të nojnë këtu.